Lënje mandatit të deputetes nga Grida Duma ka bërë që kolegët e saj në Partinë Demokratike të shpërthejnë në lot. Agron Gjekmarkaj është pari për lotur teksa Flutura Açka është par duke fshirë lotët me facolet. Ajo është par edhe vete prekur teksa njofton të lënjen e mandatit që do të pasohet nga orin e bijaj. Duma do të katapultohet në media, ndërsa kolege e saj në politik, duke bërë një rokat Parti Demokratike Top Channel. E vërteta është që nuk jam larguar përgjegjësisë edhe kur politika më ka prekur të paprekshme. Ka cënuar sinore të paprekshme, ku më kanë goditur personalisht, mjerisht, mizorisht. Më kanë goditur personalisht dhe unë e di pse, sepse nuk gjetën dot në kaqe, kaqe vite, një aferë korrupsioni, një pazar pushteti, një ndyrje duarsh në profitime, dhe pikrisht sepse nuk i gjetën, janë sulmuar nga hienat me intrigat pacipa, që të më brejnë personalisht. Ndoshta për vete e kam ditur që do të paguaj këtë kosto në një vënd si ju një kaq largë zhvillimit etik. Por sot do t'ju them një gjë që shpesh e kam edituar të them në media. Sot do t'ju them që ka një gjë që nuk do t'ja fal kur politikës lumit. Që ndoshta do t'jetë pengu i ditës time të fundit jetës. Ky peng është fakti që goditja që më bënin mua në brez, godiste pa ndërprerë, më thellë, më shumë, shpirtërisht, timbir. Nuk e kam falur kur, nuk do t'ja fal kur, as do t'ja harroj këtë politikës lumit. Mbetem gjithmonë me ngushëllimin që së paku uroj që këto goditje për të kenë qënë një mësim, nëse mund profitohet nga e keqja, për të mos u gënjyer nga fytyrat e rreshme të klovnëve që do t'i shfaqen shumë njët, si që mjenë shfaqur mua, të cilat her pas here dalin dhe me fytyrën e ngrirë politikisht korrekte, si ku po shpikin rrotën, dhe në fakt, shfaqen me amoralitetin atyre që kanë vetëm një aurë goksimash moralitetesh. Duma do të prezentoj emisionin politik të lënë pa moderator që pas largimit të Sokol Ballës, nga televizioni që kohët e fundit ka patur konflikte pazaresh me kryeministrin Edi Rama.